Për disa vite këta djeme kanë ushtruar artin e grafitit në fshehtësi. Të dielën vendosën që punën e tyre t'ua prezantojnë qytetarve. Duke parë që grafiti është një art ilegal, do me thënë, ne po synojmë ta bëjmë më publik, duke ja hequr atë titullin art rruge, po duke e sjellur në forma më të bukura urbane. Përmes ngjyrave, shkrimeve, personazheve, kërkojnë që të përcjellin mesazhe të rëndësishme për shoqërinë. Ky organizim synon të jap hov zhvillimit të artit të grafitit ushtruesit e të cilit në Shqipëri numërohen me gishta. Synojmë që ta shpërndajmë sa më shumë këtë lloj arti, domethënë duke qenë se është i ri, si mund të themi, në Shqipëri dhe është futur si rrymë, por është diçka pozitive që të jep shumë diësi të mira. Mes të rinjve thonë se kanë gjetur edhe talente. Ndaj, ju bëjnë thirrje institucioneve që të promovojnë ata që e duan artin. Ka goxha njerëz talentuar, domethënë në Shqipëri që mund të bëjnë tilla gjëra, thjesht duhet pjesa për t'i promovuar ose që të shfaqin vetveten. Në Shqipëri grafitet janë një fenomen i ri, edhe pse vitet e fundit kanë filluar të shtohen në mjediset urbane.